Ministri Punëve të Brendshme të Italisë Giuseppe Pisanu ka mbritur në vendin tonë për disa takime zyrtare. Shefi Rendit dhe i Policisë Italiane vjen në Shqipëri pas një operacioni të policisë së dy vendeve, ku u bë mundur arrestimi disa personave shqiptarë dhe italianë anëtarë të një rrjeti me trafikantë fëmijësh. Operacioni në fjalë u realizua pas një plani bashkëpunimi dhe mjaft sekret pasi anëtarët e këtij rrjeti ishin dhe efektiv të policisë dhe SHIK-ut në Shqipëri, si dhe avokat italian. Tashmë flitet për operacione kundër trafikut të drogës, pasi në vitin 2002 policia italiane ka njoftuar kapjen e të paktën 1500 kg heroin të transportuar nga Shqipëria. Sipas ministrit Rama, skema e ndjekur në goditjen e rrjetit të trafikut të fëmijëve do të përdoret edhe në të tjera operacione ku pritet të jap rezultat në luftë kundër trafikut të drogës. Natyrshëm u fokusuam dhe do të diskutojmë sërish dhe në vijim për problemin tonë të përbashkët, që është trafiku i drogës, dhe jam i bindur që falti bashkëpunimi dhe ndihmës qeverisë italiane dhe veçanërisht ministrit të Brendshëm do të bëjmë të mundur që edhe trafikun e drogës ta godasim siç kemi goditur trafikun e qendrave njerëzore. Ndërsa ministri i Brendshëm italian shpreu se qeveria që ai drejton vlerëson përpjekjet që Shqipëria po bën në luftë kundër trafikeve. Siguria e vendit lidhet ngushtë me zhvillimin ekonomik, është shprehur Pisanu, duke vlerësuar bashkëpunimin me policinë dhe ministrinë shqiptare. Gjatë deklaratës për shtyp, ministrat e dy vendeve kanë konfirmuar bashkëpunim konkret, duke shpresuar në të tjera rezultate. Ministri italian i Punëve të Brendshme është pritur në një vizitë dhe nga presidenti i Republikës Alfred Mojsiu. Siguria ndërmjet dy vendeve dhe bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve në luftë kundër trafiqeve dhe drogës ka qenë temë bisedës. Gjatë vizitës së delegacionit italian në Tiranë është bërë dhe dekorimi i Giovanni Santorit, shefit të zyrës italiane të ndërlidhjes. Santori është vlerësuar nga presidenti i Republikës me medalin e mirënjohjes për punën e tij gjatë dy viteve në Shqipëri. Në fund të vizitës në Tiranë, ministri italian është pritur dhe nga kryeministri shqiptar Fatosnano, i cili ka vlerësuar bashkëpunimin në fushën e Rendit dhe përpjekjet e përbashkëta në luftë kundër trafiqeve ndërmjet brigjeve të Adriatikut. Kryeministri është shprehur se qeveria shqiptare tashmë po organizon një sistem më të mirë të identifikimit dhe goditjes së trafikut të drogës. Ne duam të menaxhojmë suksesin e arritur në luftë kundër trafikut të klandestinëve, ka thënë kryeministri Nano. Ndërsa Pisanu është shprehur se tashmë ka shkëmbim maksimal të dhënave mes dy vendeve në lidhje me trafikun, gjë që çon në rezultate pozitive.